Kemi intervistën e parë, të cilën do ta kemi drejt për së drejti e nga Peja përmes Skype-it. Pra do shkojmë në Peja dhe atje sigurisht do të flasim për Federatën e Bleshkatarëve të Alpinistëve, që këto ditë e kanë zgjedhur edhe kryetarin e ri, një prej bleshkatarëve, do shta matë një orë të Asajana, po jo, jo ishtë Asajana, edhe në nivel të Kosovës është të zotë Arjanit Nikësi, me cilin flasim edhe për planet që i kanë si federatë edhe për si më thonë, potencialet që i ka Kosova që duhet të shfrytëzohen, kam përshtypjen shumë a shumë apo jo. Sidomos kjo pjesa ku jeni ju, Pejon të rrugova, ajo pjesa e bukur e dugagjinit në përgjithësi. Alpet shqiptare, apo jo. Arjanit, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjes, ndërruar. Faleminderit për ftesën dhe konsideratën ndaj aktiviteteve dhe përgjithësi. Atëre, pasi që edhe është tema, do të flasim pak për këtë përzgjedhjen tuaj, si shkoj dhe a mund të tregosh pak më afër se si u bë që u zgjodhe. Po, në kuvendin e datës 27 shkurt, do të shtunën, delegatët e kuvendit Federatës Bleshkatare dhe Alpinistët Kosovës, ma falin besimin për vëdhëheqjen e kësaj federate edhe për një mandat, do të thotë për mandatin e radhës për i datë 21-25, zakonisht kryetarë zgjedhen me mandat 4-vjeçar. Disponimi ishte i mirë, kishin parasysh përvojën time si bleshkatarë, si alpinist, që kom kontribuar në këtë drejtim. Mendoj që është një përgjegjësi e madhe nga se bleshkatëria është gjithë një avancim sipër. Edhe gjeneratat e mëhershme, po mendoj, udhëtësit e mëhershme kanë kontribuar mjaft në avancimin e bleshkatërisë, ka ardhur deri te i rezultati i menaxhimit të tyre, ka ardhur deri te antarësimi i Federatës Bleshkatare të Kosovës në UIA, në Federatën Ndërkombëtare të Bleshkatarëve, që është një fakt shumë i rëndësishëm për zhvillimin e bleshkatërisë. Në plan timin kanë qenë disa pika, plani ishte ai plani i veprimit strategjik për vite, për mandatin e radhës, ishte ai i cili ndikoi te delegatet që të më japin votën dhe të falin besimin. Unë kryesisht jam fokusuar në arsimimin më të madh të bleshkatarëve dhe alpinistëve, krijimin e kuadrove dhe hapjen e shkollave të guidave të cilat do të veprojnë kuadrat federatës. Pastaj jam fokusuar, në fakt do të fokusohem edhe në qitjet sportive, e cilat tani janë edhe si kategori të sporteve olimpike, do të thotë i kemi tri lojt në qitjeve, cilat realizohen në pjesë të brendshme në palestra, është fjala, dhe që tri sportet tani e tutje do të jenë pjesë të lojrave olimpike. Është shumë e rëndësishme kjo për Kosovën, për federatën, nga se në Kosovë ka shumë talent që të janë përgatitur fizikisht dhe nuk kanë frikë për realizimin e këtyre ngjitjeve, dhe është e mundshme dhe është mundësia që si sport individual të kemi sukses edhe në arenën ndërkombëtare pa kufar dyshimi. Për të realizuar kjo kuptohet se duhet të ndërtohen palestrat e ngjitjeve, palestra këto cilat duhet të ndërtohen me një partneritet publiko-privat, dhe gjithsesi duhet të jenë edhe ministri për kasën të cilat duhet të krijojnë kushtet për realizimin e këtyre palestrave. Arjanit, po flasim për një seriozitet dhe një qasje të re të federatës karshi, si më thonë, këtyre sporteve, apo jo, thjesht të mos mbetet alpinizmi dhe bleshkatëria në përgjithësi vetëm një hobi për ata që e duan, po edhe të si më thonë, të bartet si përvojë tek gjenerata të reja, apo jo, të shëndrohet në diçka shumë më profesionale. Po, gjithsesi. Sa mendoni se mund të gjeni hapësinë edhe interes? Do të thotë duhet kalohet në një nivel tjetër. Pozitivja e gjithë kësaj është që ne jemi të privilegjuar me bleshkatarët që i kemi si Kosovë, edhe Shqipëri gjithashtu. Do të thotë ky sport mund të zbatohet pa kurfar problemi. Duhet bëhet një dallim mes bleshkatërisë dhe alpinizmit, edhe ngjitjeve sportive. Zakonisht bleshkatari është dalja e ecja nëpër natyrë, që është shumë pozitive për shëndetin njeriut dhe për aktivitetet fizike, kuptohet, reflekton edhe në psiqik. Mirë po, alpinizmi kalon tani në një stadium më të rrezikshëm, nga se ngjitjet janë shumë më të rrezikshme, janë teknike edhe kryesisht realizohen në pjesë ku ka borë edhe pjesë të me ngrica, që nuk mund të aplikohet gjithkush.
ekspeditat e mëdha për shkakun që janë realizuar në për Himalaje, në për Alpe, në Ande, ajo është alpinizëm i vërtet. Në Kosovë ka alpinist, ka persona që kanë realizuar këto, do të thotë këto ngjitje, mirë po kur inkuadrohet ngjitja sportive, ajo bjeshkataria alpinizmi kalon në nivel në fakt në hap me kohën. Në hap me, më falë, në fakt në hap me federatat e rajonit. Unë jam antari i shoqatës së Gjeravica, e cila është një e shoqata më e vjetër në Kosovë, daton prej vitit 1918, 1912 në fakt, është themeluar nga një sloven. Ju e dini se slovenët janë të njohur në botë për alpinizmin e tyre edhe për zhvillimin e alpinizmit. Dhe unë gjithmonë po të tregoj drejtën e kam një vizion që Kosovën ta shëndrojmë në një Sloveni të vogël. Po dyshim, ata kanë kulturë, kanë përgjegjësi në realizimin e gjitha projekteve tyre dhe kanë përvojën. Mirë po ne kemi bjeshkët edhe kemi vullnetin dhe besoj që për mandatet e radhës unë apo kryetari jashtëm gjithsesi se do të jemi në nivel bukur të mirë në raport me shtetet e rajonit. Për momentin jemi shumë mirë në raport me shtetet e rajonit. Tash po flas ndoshta po me modesti, por vajza Amerika, ndoshta keni dëgjuar për Amerikën, ajo është femra më e re. Është femra më e re në botë që ka realizuar Sweden 7 Summits, që është sfida e dytë më e vështirë në komplet në alpinizëm. Do thotë derisa një vajzë kemi për një qyteti, një shteti me 1.600.000-700.000 banor në sportin më ekstrem, pa kushte, do thotë, cilat duhet apo pa ndihmën adekuate të shtetit, po që se shteti orientohet, organet tona, po mendoj, organet orientohen që të ndihmojnë, të përkajnë më tepër sportistët, pa dyshim se do të kem rezultate. Ajo unë jam shumë i bindur. Nevojitet, tash, kur jenë garë në raport me sportistat cilët i kanë të plëcuara kushtet në përgjësi, jenë garë me ta është bukur problem për me ardhejt e rezultati. Arianita, po mendoni me zgjeru, këtë aktivitetin edhe, se e thamë që duka gjini normalisht, edhe për shkak të reliefit, edhe për shkak të pozitës geografike, që e keni ka normalisht ma shumë bjeshkatarë edhe rrjedhimisht edhe ma shumë alpinist, apo jo. Po me zgjeru këtë, si me thonë, rrethin edhe në pjesën tjetër të Kosovës, se mund të ketë një talent që del nga rafshi Kosovës edhe tjetë një, si me thonë, një alpinist i mirë. Unë po flasë, vazhdimisht po flasë për komplet Kosovën, po mendoj, për gjithë 33-at e Kosovës. Edhe një prej planeve strategjike të mia, në tarmen kam e qenë edhe futja e si lëndë zgjedhore në shkollat fillore, do të thotë bjeshkataria dhe dalja në natyrë. Kanë disa shtetet rajonit të aplikojnë, shtetet vendimit gjithësi, do të thotë ajo është e mirë se do të ndikoj të tritë, sidomos të fëmijë, ndikoj ta kem atë përputhin me natyrën që një rini. Do të trajnohen, kuptohet, kjo do të realizohet me Ministrinë e Arsimit, mirë po unë jam i bindur që ata do të hasin mirë kuptim, gjithë një të i pasë parasysh të mirën e rinis tonë, edhe gjithë një të i pasë parasysh rjetët socialet të cilat gjithë një po shkojnë të shkatru rinin, edhe dalja në natyrë, dhe marja më aktivitete, kam e ndërmu qasjen të se cili. Qëllimi është me masovizu gjithë një ma shumë, është të vërtet që peja një si qyteti bjeshkatarve, mirë po i kemi edhe malja të sharit dhe janë shumë aktive edhe shoqatet e qyteteve tjera. Qyteteve tjera dhe tëtë bjeshkataria dhe alpinizmi gjithë një ma shumë është duke u masovizuar në Kosovë, pa të shimë. Po, pasaj është edhe grupi Alpin Prishtina, cilët janë me shumë antarë tjerë që vinë nga gjitha vendet e Kosovës. Por, Arianet, ju me vajzën tuaj Mrika keni krijuar një farë lloj përvoje, duke arritur që të pushtoni disa nga majat më të larta në botë. Sa do t'ju shërben kjo si përvoj dhe për të zbatuar apo për të marë përvojat e huja dhe për t'i siel këtu të ne? Kjo është një prej faktorëve kryesor që kam diku për me marë, po mendoj mu kandidu për këtë post. Kam përvoj bukur të madhe me alpinist dhe të të gjithë botës, kam kriju lidhe të mëdha, dhe mendoj që të shfrytëzu këto lidhe, të shfrytëzu përvojnë që në kom realizu, kom e kontribu
do thot në realizimin e projekteve të mija apo plani strategik të cilin e kom përcaku për mandatin i cili është besuar. Arjanit, kur është mirë se ka tash plot fëmije, prind që po na shohin të atyre fëmijëve që thonë, kur është mirë ndoshta që të nisin, po me angazhu, të zëm, edhe lidhja me natyrën gjithmonë është, si më thonë, duhet jetë të veçantë, duhet jetë e pashmangshme, apo jo? Qysh në ditën e parë, gjithçysh. Pra, kur është ajo periudha kur duhet fëmija me anisë edhe me u lidhë me në i klub, për shumë, njërë që me ushtru pak ma profesionalisht? Shtetet e zhvilluara aplikojnë që në momentin kër fëmija fillan të ecë. Bile, shumë në raste, ata i përdorin edhe në moshin kër fëmijas nuk do të në moshin shumë prej, 8, 7, 8 muaj, e vendosin qantë edhe del në natyrë. Krijohet ajo lidhshmëria pa dyshim. Dhe në atë mënyrë fillan, do të lidhja e fëmijës me natyrën. Nga se ka fëmijë tjerë, jo ndojnë a shëqërimi i ndryshëm dhe lodhja kthehet në shpi, puçon, ndjehet më mirë. Mirë po, unë personalisht, për shembull, fëmijët i kom inkuadruar në moshë shumë të re, natyrë. Mrika, po dihet për mrikën, po njëjtë është edhe djali. Dhe mrika tani veç është në përgatitje si për të disa kampeve verore që do të jenë. Kuptohet, ato kampet do të organizohen të i respektuar masat e mbrojtjes nga Covidi. Mirë po, e tri do të jenë, do të lidhen me natyrën në përmes kampeve, trajnimeve të ndryshme, metodave të orientimit në natyrë, dhe prind të cilët në të gjojnë, unë mendoj që preferenca ime, ashtu si që unë e kam apliku, është mësmirit që të do të që bashkanëgjitën fëmijëve nga se gjatë daljes në natyrë, është mundësia që tjesh me fëmi të trajtojnë problemet të ndryshme, të moshave të ndryshme, të nevojshme kur, të nevojshme që fëmija të ketë atë lidhshmërinë me prindin, diskutimet, me problemet të ndryshme, me problemet të moshës, të adoleshencës, edhe të njëjtën kohë do të thotë është bëta e lidhja psikike me fëmijët edhe prindit, edhe kuptohet fizikisht gjithë janë në top form. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme, mandej nuk është, si më thonë, ajo mund të jetë në plan të dytë, ndoshta medaljet e garat e krejt, po shëndetje parazitash, po. E gjithë është çështja medaljave e garave, çështja bjeshkës është shumë interesant. Do të thotë sa më tepër që den bjeshk apetitet shkojnë të urrit për me realizu një maje, si çdo sport. Mirë po në bjeshk fillon të largu frika, fillon të urrit apetitet, po e ngjesh edhe atë maje, po e ngjesh edhe atë maje dhe kështu krijohet sportisti. Njëjtë ka filluar edhe mrika, ka filluar disa me maje këtu, kemi dalë në Alpe, edhe shku të rrit apetitet, po duhet edhe këta, dhe të shkon të e testu vetë vetën, edhe të njëjtën ku të arrit rezultat. Të i prej ka të limitet. Arjanit, falimderit shumë, sigurisht, do të kemi dhe në studion në njëherë tjetër dhe flasim pak ma gjërësisht edhe për planet konkrete që i keni. Sigurisht, ta shfilimi vitit, do të organizojnë vitin shumë më interesant se sajreve tjera. Urime dhe njëherë për postin në një shkumë varë. Falimderit shumë. Falimderit për konsideratin, gjithat mirat. Shikuesit dashur, është të radha edicionit informativ të orës 8, ndjekim bashkë.